administrat shtetit. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi ka sqaruar në emisionin Debat alternativën e së majtës për të fituar zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sipas Ruçit, krahas programit, Partia Socialiste u t'i kushtojë rëndësi edhe koalicioneve, por fitoria i përket së majtës, pavarësisht qëndrimit që mbajnë partitë e tjera, duke referuar këtu FRD-s së Bamir Topit dhe AK-s së Kreshnik Spahiut. Ruçi u është përgjigjur edhe zërave që e shohin vendimtar për fitoren një koalicion me LSI-n, duke sjellë shembull se Partia Socialiste ka marrë më pak vota kur ka qenë në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim, se sa kur ka dalë në zgjedhje pa partinë e Ilir Metës. Në 2007, ne ishim koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrimave. Po, në zgjedhje për shtetë lokale. Në zgjedhje për shtetë vendore. Dhe, në 2011 nuk ishim koalicion me PD-n. Për kundra ziri, ajo ishte në koalicion me PD-n. Po marë një qarkë, qarkun e Durrësit, në koalicion me LSI-n, qyteti Durrësit. Zoti Dako fitoi me 300 vota. Pasi që 4 vjetë në pushtet, pa koalicion me LSI-n, biles LSI-ja kundër Zoti Dako, rezultati elektoral ishte jo vetë fitus, jo vetë me 300 vota, shumë të herë, por shumë herë më tepër. Kështu që nuk është e vërtet kjo që pak ta në zvim pushtet. Qështë e LSI-së në kejë folë dhe herë tjetër, ata janë në pushtet, ne jemi në opozit. Duke ndalur tek tre kushtet e Komisionit Europian për statusin, Ruçi ka theksuar se nuk tërhiqet nga qështja e qarkut fjerë dhe në rast se në tjetor, vendimi i këshillit ministrave do tjetë negativ, koston e mbanë majoranca. Ne nuk mund të tolerojmë. Ne nuk kemi opozit që tullim kokën dhe në sytë tanë dhe të bëjmë si kur se shikojmë shkenet një. Ne nuk i kërkojmë të toleroj. Asë në mëshiroj. Asë në adhuroj ndoj një fara. Absolutisht. Të japë atë ozurpim që i ka bërë ligjit dhe vendimet e gjykatës. Si pas Ruçit, Kryeministri Berisha po përpiqet ta marrë qarkun e fjerit sepse i duhet për zgjedhjet e vitit 2013. Atëherë ai e di mirë që duke e goditur qarkun e fjerit, për ta nënshtruar qarkun e fjerit, në planin politik, moral dhe elektoral, pastaj të ulë, të minimizojë rezultatin elektoral të majorancës në qarkun e fjerit. Kreu i grupit parlamentar socialist ka kritikuar edhe qëndrimin e deputetit Arben Malaj, sipas të cilit kushtëzimi i integrimit me fjerin dëmton PS-n. Pasi unë i dhash përgjigje dhe grupi i dha përgjigje, po ka që respekt duhet këtë edhe Ben Malaj dhe çdo embri përveçëm në mbledhjet grupit për vendimarrjen kolegjale se në fund fundit në familje politike, ashtu sikur se familjen biologjike e mba morali, ashtu sikur shtetin e mba ligji dhe partitë politike i mba rregulli.